Mirë më gjesi e doashën. Knasi që të kemi. Knasi që të kemi sot mysafir në studio për mes kësaj lidhje. Si je fillimisht? Unë jam shumë mirë, të uroj ditë mbarë, është ditë e premte. Nuk e di se me sa qef ke shkuar në fund ditë e premte. Po po më duket që disponimi është i njëjtë. Ne, le të themi po, ajo që bëri përshtypje fakte ndëra dhe pak kështu si status në rrjetet sociale, por shikoja shumë fëmijë të cilët ishin kështu me kokën me njanë që zonin tikën në shkollë dhe thash me të drejtë është ditë e premte, nuk shkohet me qef, as në punë as në shkollë. Do të bëj vetëm korrigjim vogël, unë jam pjesë e stafit shumë të ngushtë e fermës VIP që do startoj në Tiranë, është patent që vjen për herë të parë në televizionet shqiptare, do të shfaqet në Vision Plus, por nuk jam producente, producente është Holta Dulaj. Ah, okay. Duhet jemi, dua që të jem korrekte në këtë pikë. Po, është një sipërmarrje shumë e madhe, është shumë e bukur, është risi. Në fakt, më duhet të them që unë kur kam qenë vogël edhe e vogël, më thënë, ndoshta studentë gazetarie, i ndiqja nga televizioni, produksionet e Vision Plus edhe të Olta Dulaku kryesisht, sepse Dancing with the Stars ka ardhur për herë të parë në Shqipëri nga Holta, edhe kanë qenë, do të them, përveç kastit që ka qenë fantastik, edhe emra shumë të njohur të showbizit shqiptar, pëlqen të shumë mënyra dhe forma organizimit, dhe tani pas shumë vitesh të punosh në risi, në gjëra të reja, në patenta të reja, shumë bukra që kanë bërë me natyrën, me zonat rurale ose me fshatin, të cilët njerëzit po i kthehen gjithnjë më shumë, sepse ka shumë njerëz që po i largohen në qytete dhe metropoleve dhe po shkojnë drejt fshatit, kjo është një gjë fantastike, do të jam. Po, suada si po shkojmë për nga ditjet, me qenë se vazhdimisht edhe po shohim fotografit të ndryshme të cilat vinë nga pjesa e skenave dhe gjitha jo apsina ku edhe tashmë jeni duke e bërë gati. Unë nuk e di se çfarë foto është keni ju, po kam përshtime që duhet keni foto të formateve të fermës që është të zhvilluar në botë. Në fakt, ferma VIP është një format që po shkon shumë mirë, ne përpunojmë shumë, përpunojmë për një kast të jashtëzakonshëm personazhesh publik, do thëja unë. Mos më kërkoj emra vjos që tani do të premtoj që do kemi lidhje të tjera dhe do të tregoj shumë detaje. Por ajo që është shumë interesante është që ferma VIP është duke u ndërtuar rishtazit, është në një nga ambientet larë kërë qytetit, do tjetë shumë e bukur, për këtë ju siguroj. Edhe personajet gjithashtu që do të futen brënda shtëpis, do të jenë fantastik. A du më ka në listave të sësh përfundu e personajëve? Dëgjo, më vjen shumë për të qeshur se ta di hallin edhe listën e kam përpara, por nuk jo të regoj do të asgjë. Asi ndo një inicial. Pastaj do filloni me puzzle-a, do të thuaj që të ngatrojmë, më beso për këtë. Po janë emra shumë të mirë të jetës publike, shqiptare, emra që të cilët ne i duam shumë, sidomos nga gazetarët e gazetarisë rrallë. Janë nga fusha të ndryshme, nga gazetaria, nga aktrimi, nga kënga, nga jeta publike, nuk e di, nga jeta sociale. Pra është një miks njerëzish që më duhet të them dhe më duhet të cek një gjë që nëse ne personazhet publike i shikojmë gjithmonë të kuruar, të lyer, të shfaqur shumë bukur, në fermi do të shikoni ata me çizme elastiku, sepse do duhet të mjelin lopët, të presin drut, të merren me dele, me shumë gjëra, pra me gjitha punët që ka fshati, pra që ka një fermë. Po se e përgjithëm ata ardhjën e këti formati, me qenë se, si që the dhe ti jemi mësuan të shohim formën në cilën ata dëshirojmë që ne me i pa edhe publiku po ashtu, edhe në formën mua perfekt edhe më të kuru anmin, po se e përgjithëm ardhjën e një formati të tilë ku do i shohim krejtësisht ndryshe. Më beso që në fillim edhe ne kemi ishëm pak në sikletë, në pjesa e stafit që ka punuar për castingon, pra që i ka kontaktuar këta personajët, sepse kishim shumë frikë se si do të aprisin, duke ishën që personajët tamë publik janë pak të përkëdhelur, për shumë bëllune dhe autorja programit të ndërblina e dim shumë mirë këtë gjë.
E din se sa kemi vuajtur me personajet publik për t'i bindur, për t'ardhur në formate ndryshme televizive. Por mund jam habitur se si shumë prej tyre e kam pritur me shumë qef këtë ftesë. Unë ta thash edhe pak më përpara, ndoshta të gjithë ne jemi lodhur nga jeta kaotike e qytetit, edhe metropoleve dhe kërkojmë këtë pjesën dhe duam që pse jo të shpalosim dhe të tregojmë publikut anë të tjera të karakterit tonë dhe pse jo vipat karakterit të tyre. Shumë prej tyre e kam pranuar me shumë qef, nuk mund të them që kanë qenë dhe personale që kanë qenë fort e lehtë, sepse këtu pastaj putet në rol puna e gazetarit që duhet të bëjë rolin bindës për t'i bindur ata që ta pranojnë këtë format, por një pjesë mirë e tyre e kanë pranuar me shumë qejf, sepse ajo që më ka bërë përshtypje është që e kanë ndjekur dhe në shumë vende të botës, sepse ferma është një patent ndërkombëtare që shfaqet në shumë vende të botës, kryesisht në vendet nordike, në Spanjë, në Greqi. Greqia në mos gaboj e kam mbyllur ose është në fund të sezonit të fermës të vitit të kaluar, pra e kanë nisur ata që në 2023-shin. Kështu që shpresoj që ta ndërpresë dhe ta ndoj shumë fort edhe publiku shqiptar, por nuk kam asnjë pyetje për këtë. E di që do ta dashuroj, do ta ndoj pafund. Ne jemi shumë të lidhur me punët e fshatit edhe me gjithçka që ka të bëjë me natyrën. Jam e bindur për këtë fakt. Po. Ndërkohë, shikuesit po kanë mundësi të shohin disa fotografi të cilat vijnë pikërisht nga ky format që po zhvillohet në vende të ndryshme të botës, pak a shumë po mund ta kenë një pasqyrë se si mund duket. Mirë po, si konkretisht do zhvillohet i gjithë formati dhe gjithë loja? Ka sfida, ka lojra të ndryshme? Çfarë do ju nështrohen VIP-t? Cilat janë punët? Në ndryshim, në fakt, unë përmend e ceka pak më përpara dhe po thoja që ky është një reality show, por është një reality show fizik dhe psikologjik. Pra ata do të jenë brenda fermës, të survejuar me kamera. Do të ketë një ndoshta mund të jenë 14 ose 16 personazhe publik, të cilët do të merren në punë fshati dhe do të ketë sfida dhe lojra të vërteta. Pra, jo gjëra të sajuara. Çdo gjë do të ketë lidhje me punët e fshatit, kështu që do keni mundësi që edhe të qeshni se personazhe ose po themi modele të cilat ne i kemi parë super të kuruar ose ne kemi parë në thonjë pak të gjata. Tani do t'i shikoni në një format tjetër duke bërë punë të tjera. Kështu që jam shumë e sigur që do të jetë një format që do të duroj jo vetëm show, po nga ana tjetër siç e thash pak më përpara, do të shikojmë personazhe publik shqiptar në një form tjetër. Besoj që do të jenë shumë herë më njerëzor në këtë format sepse e kanë të pashmangshëm këtë gjë. Mm-hmm. Suada, në mesin e këti formati, ka dhe formatet të tjena cilat po zhvillohen, si në Shqipëni, ashtu edhe në Kosovë, sa po është sfiduse me sjellë formatet të tila? Po, është goxha sfiduse, besoj unë. Sigurisht, ferma ndryshon nga këto formate, që po shfaqen aktualisht në Shqipëri edhe në Kosovë dhe që publiku shqiptar realisht i do. Sepse unë e ceka pak më përpara, thash është një show fizik dhe psikologjik. Nëse në këto formatet e tjera, personazhet janë pak sa më komod, sepse kanë atë mundësinë që t'ulen dhe të bizetojnë me njëri tjetrin, jo se s'do kenë fermë, po ndoshta këtë gjë do ta bëjnë në mbrëmje, sepse pjesën e paradisit do ta kenë të zënë me punë. Në fermën VIP, që do të vi për herë të parë në Shqipëri, personazhi publik shqiptar do të jenë fermer të vërtet. Këtu nuk ka fare diskutim. Kështu që përgatiteni të shikoni një gjë totalisht ndryshe. Rregull. Nga cilat sfena i keni mbledhur në VIP-t? Janë të gjitha aspekteve dhe sferave publike, më duhet të them që janë të Shqipërisë dhe të Kosovës, këngëtar nga fusha e aktrimit, model, gazetar, moderator, pra nga gjithçka që përbën, më duhet të them diçka tjetër, edhe sensacione të rrjeteve sociale. Nuk duhet i përjashtojmë asnjëherë rrjetet sociale, TikTok, Instagram, kështu që ka personazhe dhe të këtij lloji, sepse ne tani e dimë të gjithë që televizionin e kemi kthyer edhe në aparatin e celularit, edhe është shumë i rëndësishëm, pra nuk janë të pashmangshëm, nuk i shmangem me dot kësaj gjëje. Nuk dalim dot jashtë teknologjisë. Po. A kemi bisan nga Kosova?
Sigurisht, kur i kemi ndarë në ndë njëherë fjestarët e Kosovës, e para njërë jemi një, edhe i duam shumë personajet e Kosovë, janë shumë interesant, por nuk mund të të zbuloj do të emra, dhe më thënë, kjo është i vetë një ngërëcimi, dhe i vetë një problem që kam, por që kam personajet nga Kosovë e ka pa tjetër, ne kemi ardhur dhe kemi takuar shumë për i tyre në Prishtinë, edhe ata janë të njohur tashmë me formatin, po që e kishin me shumë qef. E kishin dëgjuar më parë këtë format, me qenë se, në shtani nuk është që edhe jemi shumë të lidhën me botën mediatike që është në Greqi ose vendet me cilat është edhe rrethuar Shqipëria? Po, e kishin parë në vendet nordike. Njëri për tyre e kishte parë në vendet nordike, ja diçka të zbulova, që kishte njëri, jo njëra. Dhe Kosova për ndryshe, si është Tirana, çfarë kemi tre, përveç filmës? Tani, Tirana, sot ka qenë, le të themi, që nuk ka qenë shumë e ftohtë, sepse temperaturat janë shumë të mira, vetëm se është pak ngrihe, kështu që nuk e di se si është koha në Prishtinën time të dashur, sepse mua më pëlqen shumë Prishtina. Është vranë dhe me shi, zakonisht, këto ditët e fundit. Është vranë dhe me shi. Gjithsesi, emisioni juaj besoj që sjell shumë Që është shumë pozitivitet, që nga titulli që i kemë gjithëm përqeo shumë që është e gjesin, se është a ishë kurtimi që ne i themi gjithëmë njëri tjetërit. Ja kështu me punë, me vrullë, besoj se e një taj gjëvlen edhe për ju, jam e sigur që kur edhe për ty që nuk e di se si zjohesh në mëgjes, se unë i kam provuar vetë programet e mëgjesin, por është si bë vete dhe kjo e jotja. Po, është sfidë cilën e bojë me kënaqësi dhe tashmë na shëndruan në rutinë. Meqenëse se formati pritet që të mbahet, po besoj në shumicën e kohës jashtë, ndikon edhe kjo çështja e motit, e po ashtu edhe ndryshimet atmosferike, klimatike? Programi pritet të nisë diku nga muaj mars, nuk mund të them do një datë të sakt, por do të ketë punë edhe brënda edhe jashtë, sepse do të ketë, brënda më fermë do të ketë të ngritura dhe stalla, ose ambjente të ndryshme, do të ketë shtëpi, pra ata do të jetojnë në një shtëpi, kështu që pa tjetër që edhe koha ndikon, por unë besoj që në muajnë mars, prill, maj, fillon pranvera edhe ajo gjë që më bëhet shumë të lumtur është në pranverë çel çdo gjë, pra jeta duke sikur fillon edhe një nga fillimi, do të ketë gjelbrim, do të jetë shumë bukur, planet do të jenë fantastike. Kështu që në këtë pikë domethënë jemi shumë entuziast. Vetëm uroj që të shkojë gjithçka mirë në raport me personazhet që do jenë edhe sa do të komportohen ata në realitetin. Suada, po të falenderoj shumë për gjitha këto informacione, detaje që solle për ne dhe shikuesit. Ne mezis po presim që ky format filloj, me qenë se mundet me qenë edhe një format i panjohur, sidomos për audiencën kosovane, dhe pse jo presim e i pa pak më ndrysh se si që jemi mësuar t'i shohim zakonisht yjet tona. Si e ke ti raportin me natyrën? Se ndoshta vitin tjetër mund të jesh ti. Raportin me natyrën e kam të mirë, me qenë se unë jam edhe një vajzë që kam lindë dhe jam rritë në fshatë, kështu që më pëlqenë edhe në aty në më pëlqenë edhe ato punët cilat bënë zakonisht, e që momentit që kur jetën në një fshatë janë pashmangshme, herë i bënë, herë nuk i bënë me dëshinë, herë me qëmjën, po gjithësëse kur fillon profesionin tënde dhe punën tënde, atëhen dështa dhe mundet me të marë mali për në atë pjesë dhe munden me të mungu. Êshtë e vërtet. Faleminderit shumë, edhe njerë shumë faleminderit për hapësirën. Të kësën e emision, dhe gjëmi, shpresoj shumë dhe gjëmi së shpeti dhe pse jo dhe në studion, në studion të ajtë. Pa tjetër, pa tjetër, punë të mbane shumë suksese. Punë barë, ditë barë, më pashëm.